Në fillim e mburëm Walker që të paktën kishte bërë mirë në ndeshjet. Walker nuk ka gjithsesi goli i parë erdhi pikërisht në një farë mënyrë nga faja atit, që jo, Sarita mbulon të mirë Williams. Nuk është se ishte një faj totalisht i Walkerit, sepse aksioni vjen nga krau i tjetër, dhe ai Williams e gjeti vetëm një takim topin. Dhe kjo ishte një moment vonese, por Walker ishte prezent aty, ju shtri për t'ja penguar këtë situatë dhe për t'ja blokuar rrezën e portës, por goditja ti ishte fatale. Pra, mendoj që përveç se atit gabimi, Walker ka bërë një European shumë të mirë. Megjithatë, sot të paktën në pjesën e parë më agresivi te Spanja ishte Williams. Është e vërtetë dhe madje ishte më shumë dëshirë, pavarësisht se gjithë Spanja. Pjesë e Walkerit Williams u spostua në krahun tjetër nga trajneri De La Fuente për të bërë një dyshe duke parë si pikë të dobët shohun, ata vantën dhe çuan atje drejtarin e tyre më të mirë Williams për të deportuar dhe për të çarë. Por edhe shohun në freskinë e tij fizike në pjesën e parë bëri një ndeshje të mirë. Pra e përballoi këtë situatë, por ishte një nuk e kishte njëjtën freskinë në pjesën e dytë. Ishte një goditje e durë kjo zvendësim me Trippier i shohut në këtë ndeshje nga Southgate. Mendoj që si fillim, por gjendja fizike e shohut ra në vazhdimsinë e lojës dhe mendoja që duhet të ishte zvendësuar në pjesën e dytë, në mesën e pjesës dytë të paktën. Sepse me të vërtetë në fund u gjend shumë vështirësi edhe në marrëdhënie me topin, pra nuk ishte më i qartë i kthjellët. Kjo vjen pa diskutim nga ngarkesa e madhe fizike që kishte edhe nga ritmi i lartë i ndeshjes, sepse prandaj e di pse mendoj që Spanja dominoi ndeshjen sepse i e pompoi skuadrën angleze që të kishte një ritëm të lartë, ndërkohë që anglezët nuk ishin mësuar me këtë lloj ritmi, pra u munduan gjatë gjithë kohës të jenë në ekuilibër, të jenë të avash, të ulin ritmin e lojës, pra të jenë të kujdesshëm për të shkuar sa më gjatë. Por spanjollët asnjëherë nuk hoqën dorë nga ritmi i lojës dhe i vetmi më Megjithatë ja dolën anglezët ta mbyllin pjesën e parë në barazim edhe pse ndoshta u konsumuan shumë apo po konsumuan shumë energji dhe po ta shikosh Rice është gjithë gjithmonë në vështirësi dhe po ta shikosh gjatë ndeshjes ai i ka dhe lëvizjet shumë me ritëm të ulët sepse me të vërtetë që ka vrapuar shumë dhe ishte ai mbyllësi ose ai lojtari që ekuilibronte të gjitha pozicionet që spanjollët zhvendosnin lojën. Dhe në fund të pjesës së parë ndoshta mund të kishim një avantazh të anglezëve me atë rast të Foden. Në mund të quhet rast. Po, është pra kjo finale për Anglin ishte me detaje. Mendonin që me një goditje standarde, me një situatë ku ata janë më të fortë, mund të ndëshkoshin ose me një kundrasulm ku Bellingham bëri shumë mirë disa situata, por ishte pak e vakët, sepse me të vërtetë duket sikur nuk i duket loja Bellingham. Është vërtet sepse nuk ishte në formë as Foden në këtë European, pra nuk u ngrit asnjëherë në nivelin e ajo që kemi thënë gjithmonë pra hyjet e Anglisë. Dhe kur një skuadër duhet mendim për si për më shumë. Dhe kur një skuadër nuk ngrihen të gjithë në lartësinë e duhur, atëherë edhe ata lojtarë që janë në formë, ata sfumohen në një ndeshje finale ku presioni rritet, ku situata vështirësohet. Mirë, kemi bërë një analizë të shpejtë të pjesës së parë.